Fero ka njoftuar largimin nga muzika, por 5 këngë të vjetra të tij janë publikuar në YouTube. Në një reagim në Insta Story, Fero ka reaguar ashpër pasi tashmë ai ka deklaruar për kushtimin e fe dhe kërkon që të gjithë të respektojmë bindjen e tij. Miq të dashur, e pash se disa persona kanë postuar disa këngë të cilat unë i kam kënduar në të kaluarën. Unë vetëm një gjë po dua t'ju them se ai i cili poston këngë të së kaluarës time, nuk ja bëj halal dhe do t'i kërkoj llogaritë Allahu, sepse unë jam larguar prej muzikës për hir të Allahut dhe me hyni në hak. Ju lutem që të respektoni bindjen time, me respekt Fero, ka shkruar ish reperi.